wenn der Lord ist gut, dann ist es so normal, dann grüß ich, selbst wenn ich glaube, und dort so, die alle, ein Kühlein von mir Jaffes, er ist so ein Tier. Dort dann ein Pakt, der ist so ein Tier, wo man schon, der kann ich nicht erwarten, ich habe Visiten, die Rames, der kann Macron, wo er kann ich nicht erwarten, ein Rapport, mit Manuel Medellin, wo ist es der Tier. Und dort hat er so ein paar Sandwiches, und dann grüß ich, so ein Rendite Ramazan. Se dan përshëndesim të gjithë shqiptarët, është dita e dytë, unë përshëndes Hamadin sepse ai ka vendosur të shkojë sot iftar. Kam këtu në studio zoti Magnesha, ambasador, më sema në studio. Faleminderit për këtë. Kam këtu në studio editorin Alp Spirit, zotin Tazino Lëti, më sema në studio çoça. Më sema gjeta. Me dy llafe, pastaj do vim tek ajo tema, më jep një shpjegim, zotë kjo dorëzim i vllajt. Unë e kam parë me qetësi këtë ngjarje, nuk është se nuk është e paditur. Kemi një, mendoj, një luftë brenda llojit. Nuk janë vetëm opozita e cila është në drejtën e saj që të gjitha rastet e skandalit që ndodhin me pushtetin të bëjë të ditura opinioni publik. Është një drejtë që ndihmon në transparencën që duhet ketë pushteti, për fatë keqë ne nuk e kemi një gjëtë tjilë, dhe mendoj që i intereson leadershipit aktual të Partisë Socialiste për të mos bërë diferencime ose kuqizuar figurat të tjilë, qoftë kjo edhe Ministri Brëndshëm si Fatmir Gjafa. Ideja ime është që edhe në qoftë se egzistojnë të përgjime vinë nga njësitë specializuara, mund t'jenë në dije si pushteti ashtu edhe opozita, por kujt i intereson një rast i tillë? E para, kemi patur kohët e fundit një ngritje të personalitetit të Fatmir Gjafës si ministri brëndshëm, i cili jo vetëm ka kryesuar komisionin e reformës në drejtësi, por është përkrahur edhe nga diplomacia ndërkombëtare, sidomos dy fuqitë kryesore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, në rindërtimin e Ministrisë së Brendshme pas skandalit të madh të kanabisit. Duket që populariteti që kanë kërkuar të krijojnë një figurë alternative si Gjafa nuk i ka pëlqyer edhe vetë shefit të ekzekutivit, i cili nuk mund të pranoj që një ministër tjetër, kur ai është mësuar që ti konsideroj ministrat si inspektor dhe ti jetë i vetmi që drejton, është në psikologjinë e tij dhe në mënyrën se si e kemi parë që ai qeverisë vrën, të bëjë townhouse, takime me popullin, të flasi për nevojën e reformave, të jetë prezente me një tur me madhe gazetarë, pa diskutim, të jetë në qendër të vëmendjes, ai aqë më tepër në një sektor ku mund të mbledhi informacion për atë gjë që ka ndodhur dhe që është shqetësimi kryesor sot për Shqipërinë, po ashtu edhe për partnerët evropian që kërkojnë që Shqipëria të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Në këtë kuptim, unë them që pala e interesuar është vetë pushteti për të ridimensionuar figurën e një ministri që nuk i përkiste rilindjes, po ishte në mënyrë tradicionale, dhe më thënë përfaqësues i Partisë Socialiste. Një ministri që duhet japim atë që i takon Cezarit, është një nga burokratët i cili nuk bën gabime, nuk ka pasioni, nuk është njeriu që i thot yes man në çdo moment kryeministrit, punon për të ruajtur staturën e tij dhe në këtë momente unë mendoj që kjo luftë brenda llojit është që vetë kryeministri të kontrollojë atë pjesë të ekzekutivit i cili dukej sikur po mirëte disa dimensione më të pavarura, gjë që ai nuk mund ta pranojë në mentalitetin e tij. Do ta shikojmë, mendoj që ka patur shumë ngjarje që ajo që duhet na shqetësojë neve nuk është veprimi i fundit, se sa mënyra se si ekzekutivi hyn dhe ndërhyn në punët e drejtësisë. Kemi materialin që i ka vajtur prokurorisë, kemi një
një diskutim në grupin parlamentar të Partisë Socialiste të kryeministrit që thotë unë e kam analizuar, gjë që vetë nga koha fizike nuk mund të bëj të mundur këtë, dhe shton arsye të dyshimit. Ai bën një makiavelizëm të modern, sepse i thonë i dërgon mesazh prokurorës atyre se cilat do të jetë ligje. Pa diskutim. Dhe ky për këtë do të thoshja që ky është një presion direkt nga organeve të drejtësisë që prish atë që është elementare në funksionimin e degëve të pavarura të pushtetit. Në këtë kuptim, këtu janë edhe defektet e demokracisë që shoqërojnë gjithë të proces. Në çdo moment, në çdo kohë, vitet e fundit ne kemi parë që skandalet janë hapur. Transparenca është zero, kemi një ndryrje të ekzekutivit për të kontrolluar pushtetet në Shqipëri dhe këto janë konsekuencat e tij. Zoti Cicis, ka të makavjelistë të shpedirama, ka të substituar, ka të mishtima? Edhe unë duke mos shëgjur asë një presja do që ta ambasadori, mendoj që kjo me fakt është një luftë kryeministit me ministre brashë. Sepse duke parë këto, sigurisht Gjava ka qenë një njëri që i ka dhënë impuls policisë së shtetit, ka qenë, ndoshta ka qenë i vetmi që ka vënë dorë në plan policisë, sepse policia ka qenë inkriminuar dhe ka qenë gati, ose ministeria mbrojtjes ka qenë probleme kryesor që Shqipëria filloi të lidhet me hartat e zeza për drogë, kanabis, kokain. A është ministri i brendshëm Gjava, se ka qenë direkt dëmtuar me gjëra struktura që i vinë dhe shtisa njëri 5.000 veta, 3.000 veta, me ato, dan, a kondolohet? Jo, sigurisht që është ministri i brendshëm, por unë mendoj që... Se Andrija ka ma ministri i brendshëm, apo e këshira e ambasadori Blu që ajte ishte ministri i brendshëm? Jo, ai është ministri i brendshëm, dhe sigurisht ministri i brendshëm e ka bërë Partia Socialiste, nuk është e ka bërë ambasada amerikane dhe bashkimi evropian. Por ajo vjen re që ka ikishtë një përgatitje zakonshme nga dy partnerët tanë kryesorë, sigurisht, ka dhënë disa rezultate në luftën kundër krimit, në godinën e grupeve kryesore kriminale, por fabula e kësaj ngjarje sot, e ditën e fundit, është sigurisht që është një luftë e kryeministit me ministrin e brendshëm, i cili del, mendoj edhe si kryeminist i jashtëm Partisë Socialiste. Sot çarkullon në Shqip që s'ka politikë të kontrollojë asë timësin, asë për Sametajin, asë për Lane Gjavës, asë për tjera. Por shumë nga, që nga Damjani Knuri, apo ministrat e tjere, që kanë gjithë spi, që kanë dhe miliona, Marina Fejra, apo nuk po them nga këta që rrimë neve, thonë që të gjitha këto vjede janë bërë në bazë, i ka vjerë policia në bazë të përgjimeve që bëtë se mitajiri në ata aparatit. Kjo është përgjimi sa mitajiri, apo është i misha jasë? Unë mendoj një herë, duke marrë shpatë nga kaseta që ka dalë, që është bërë publikë. Ka kaset tjetër, ka kaset e ka bytë, më të lokali atia, ka kaset ambientale direkte, bile ka video kaset. Unë ndoj që këto janë një qizime profesionale, njërë do të thënë. Nuk kanë si tani se kush i ka bërë, i ka bërë shërbimin fshet, apo i ka bërë shërbimin partnere. Problemi është që Shqipëria në raportet edhe të nërkontarët delë me nivel më të lartë korupcionit. Dhe sigurisht korrupsioni më të madh e bëjnë ministrat, e bëjnë drejtorët e drejtorive, e bëjnë deputet ose ish deputet. Dhe sigurisht që ato mund të jenë dhe të përgjime të shërbime partnere. Mund të jenë dhe shërbime edhe firmime të letë sa i mirë të hajri. Por këtu problemi më madh është kjo, që korrupsioni këtu ka hyrë në çdo qelizë të vendit dhe korrupsioni sigurisht ta bën, nuk ta bën opozita. Nuk ta bën, ta bën një pjesë, ta bën qeverisja sigurisht, ta bën ai që kanë dorë qendra, që kanë dorë ka punë publike e tjera tjera. Për të mirë asë si Macedonia, sepse nuk është ka, do skafë në Shqipëri, pas të përgjusë në italianë, që në vetorë nga Shqipëri, dhe gjitha ashtu, nga Andimakja italianë, zdo gjë përgjohet nga ata, dhe paremërojë që do ketë edhe për gjërë tjera me video kaseta dhe të gjime, me këtu do fillojnë, do ashtu thotë për zhjërë lokale. Për të mirë asë përgjusë si Macedonia. Sigurisht, kur te kalojnë, unë jam dakord me kolegun që gjërat marrin për masat tila dhe korupcioni nuk kontrolohet ma. Kemi një paralajmërim të Komisionit Europian, kur bën
vendimin politik që vendet e Ballkanit duhet të futen si pjesë e Europës për të mos krijuar atë hapësirën e zezë ku forcat rajonale të ndryshme, qoftë kjo Rusia, Turqia apo Kina, të futen dhe të hapin metastazat e tyre në Ballkan, si zonat tyre të influencës. Sigurisht Komisioni Europian thotë që kemi fenomene të shtetit kapur, të lidhjes së politikës me krimin organizuar dhe të një korrupsioni galopant. Dhe këto janë fenomenet kryesore, të cilat janë ato që vendet ballkanike për një periudhë prej 25 vjetësh kanë patur vetëm interesat e klasës politike, nepotizmit ose rjeteve që përkrahin pushtetin, sesa kanë patur konsolidimin e institucioneve demokratike. Domethënë, këtu në këtë kuptim, duke patur një korrupsion të tillë, duke patur dhe ne jemi prezent që Shqipëria është një rast që mund të marret si në lidhje me krimin e organizuar, jemi rast i më i vetëm, doja të thoja, në parlamentarizëm, kur element kriminar janë futur me vetdije të kryetarëve partisë si element një për të bërë përfaqësinë e popullit, gjë që është një skandal i përmasave shumë të mëdha. Ne kemi një në Ram. Ne sojmë do të regjistrohemi, ne sojmë do të një xhafë, ne sojmë do të sanitari. Po, është drejt. Po për të përgjigjur, për të përgjigjur pyetjet tuaj, në Maqedoni u bë lufta, sidomos të elementëve etnikë, aq e peiskashme, ai sa po priste stabilitetin jo vetëm të vendit, por edhe të rajonit, sa u detyruan. Domethënë, forcat aleate ndërkombëtare të ndihmojnë me anë të përgjimeve, se dhe ato përgjime ishin shumë profesionale dhe nuk mund t'i mirë të opozita. U përdor për të sjellë atë ekuilibër të domosdoshëm dhe një ndryshim të pushtetit. Në këtë rast, ne kemi filluar me një konkurencë brenda grupeve rivale, edhe me drejt kolegu e tha që është pikrisht pushteti që prodhon korrupsion, në rastin, nuk është opozita. Opozita ka drejtin e saj për të rimarë pushtetin, por me një filozofi të re, ndryshe të mësojnë nga gabimet që janë bërë. Në këtë kuptim, neve jemi përpara një situatë që së pari Shqipëria duhet futet në Bashkimin Evropian, dhe kjo është një domosdoshmëri. Vajin në Francë, dhe tha vetëm bëjë dy orë mbledhje, Partinë Socialiste atë në grup, dhe tha vetëm që ishte një takim me fjallës të rrëse, dhe mora disaj garanci. Pasë të më përgjithë për këtë respekt të dytës tuaj, të që në rëmë studim tuaj, sot, Lëllot si bëna realita pa kolomisë. I lezojnë të alë të shpirit, që thonë. Nësa për profesorin, ambasador, e kam të rështit të gjithë fjallë për por ama, urtësin dhe fisnikërin, ja lezojnë thjesht në fjallën e ti. Tani, kjo është një iniciativë. Unë e kuptoj që është shumë e domosdoshme që Shqipëria të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Për një arsye në thjesht, të paktën të jemi nën kontroll. Ne po shikojmë që është një proces 25 vjeçar i cili gjithmonë më tepër kemi arritur në disa kuota që është e mjerueshme të thotë që vetë nga anketat e fundit populli shqiptar është populli më i pakalendur që është në Europë. Dhe kemi 400.000 vetat larguar nga vëndi. Ka statistika që mendojnë që ky popull do të shterohet, për arsye jo vetëm ne kemi një mbrekullit të dhënë nga Zoti, dhe kemi një keq qeverisje deri në dëshpërim të popullsis, e cila nuk shikon as një alternativ. Shikon vetëm një korupcion galopant, shikon një vënd të këtyr nga një parajs ambientale në një parajs të kanabisit dhe të krimit dhe drogës në bot, shikon një keq qeverisje dhe mos përfajsin të popullit, gjë që në mënyrë të dëshpërushme kërkon alternativa. Popull shqiptar është popull i zgjuar, i mençur, kërkon që fëmijët e tyre të rriten në një ambient ku të mos mbeten peng, ase drogës, ase makinacioneve të ulta të pushtetit. Dhe në këtë kuptim, këtu ka një përgjegjësi të madhe. Ne jemi, duhet pa tjetër të futemi në Bashkimin Evropian për të qenë brenda kësaj kontroli institucional
të një fuqie demokratike. Tani, jo për të thotë njësoj, edhe unë e mendoj që pavarësisht akteve që kanë bërë si opozita në të kaluar, ne kemi qenë prezent kur Edi Rama ka bllokuar këtë proces që mundoste 5 vjet përpara me çadrën mes bulevardit ose me çështjen e Fierit që e vuri si bazë, si kusht, edhe këto janë sigurisht pengesa, por jo sepse vetë hyrja në Bashkimin Evropian, këta vetë klasa politike nuk e shikon si në një shpëtim. Shpëtimi i tyre është të qëndrojnë në këtë ambient i cili ju siguron pasurimin e vazhdueshëm në një ambient që është i pakontrolluar. Por pse insistojnë që është një luftë për jeta vdekje, që thotë kryeministri shqiptar në intervistën e fundit pardje me Euronews-i? Është pikërisht sepse edhe forcat e tjera rajonale dhe marrëdhëniet që kemi krijuar në bazë të interesit dhe profitit me to kanë kaluar në ato limite që në qoftë se këta nuk gjejnë justifikimin për thënë që shikoni nuk të japim shumë se jemi pjesë e Bashkimit Evropian, mund të çojnë në procese shumë të vështira edhe për sovranitetin e arshëm të vendit tonë. Ne shikojmë me vendet caktuara të që kanë interesa strategjike në Ballkan ose të rikthejnë ato perandorit ose idetë e tyre që ka vajtur deri në ekstrem marrëdhënia që mund të jetë shumë e rrezikshme se nuk kemi asnjë transparencë. Dim vetëm që kanë thënë që kemi partneritete strategjike që kërkojmë këshilltarët e tyre të drejtojnë administratën shqiptare, kemi investimet më të mëdha edhe në zona strategjike me këta element, por nuk e dim sepse çfarë kontrollojnë këto fuqi rajonale në Shqipëri dhe pushtetin shqiptar. Domethënë në këtë kuptim ajo shpreha dëshpëruese që na pranonin në Europë është fatkeqësisht edhe një pamundësi sepse kanë kaluar tepër larg në disa marrëdhënie të pakontrolluara që nesër pas nesër këto fuqi të mëdha nuk pyesin për marrëdhëniet që kanë krijuar, nuk pyesin për lehtësitë financiare që të kanë krijuar si person. Ata të japin modelin autokrat, të japin një mbrojtje jo demokratike, jo në interes të popullit, po në interes personal, po në fund fundit, nesër pas nesër, ti do të japësh llogari për atë që ne dhe të gjithë kolegët dhe shtypi shqiptar ka thënë që Shqipëria duhet të ruaj dinjitetin dhe mos jetë një vasal. Vizita për ta mbyllur dhe për t'ia lënë atë në Francë u krijua si e tillë, mendoj që përgjigja diplomatike e shprehur nga kryeministri shqiptar që ata po punojnë, sidomos në një sistem francez gjysmë presidencial, që nëse në Gjermani roli i Bundestagut është primar dhe kancelaria Merkel nuk mund të vendosë nëse grupi parlamentar nuk jep dritën jashtë për pranimin e një vendi tjetër në familjen europiane, në Francë raportet, duke qenë sistem gjysmë presidencial, presidenti me shumë diplomaci ka thënë ne po punojmë. Kush po punon? Do të thënë nëse ata kanë një vendim politik dhe çdo gjë është në interes që këto vende të Ballkanit të futen, atëre kanë mbyllur syt në të gjithë realitet, do të thënë mizeria mund ta quajmë, që po zhvillohet demokracia dhe për hir të stabilitetit po bëhen disa kompromise nga vendet kryesore, ai thotë që po punojmë. Dhe nga ana tjetër del komisioneri Han edhe thotë bëni detyrat e shtëpisë, se vërtet ne do t'ju pranojmë, vërtet është një vendim politik, por ju duhet keni kujdes që ju vazhdoni ato reformat të cilat janë të domosdoshme për arsye të barazimit të moralit edhe të bashkë ekzistencës, do më thënë të këtyre institucioneve në një vënd që inspiron të futet në Bashkimin Evropian. Do të thonë bëni ato detyra të cilat ne deri tani kemi mbyllur fundën dhe sytë, por tani do t'ju pranojmë për një arsye geostrategjike. Do vinte dia në Bullgari, në Ulë Drama, për shkak të i ka plasur bomba në dorë apo do të mbrojë më shumë se sa gjatë. Sigurisht që është një bejdosht, është në dhejnë në njëri veteran, në thëmë drejnë, edhe më dojshë të këto hapi parë që duhet bërë urgentisht, nuk më ndojshë se është ajoj që përdeja të vazhdojnë në kaseta dhe këto të vazhdojnë mbrojtje në kasetave, që janë të virgjë. Këtu, sa kohë që ne jemi
në plakë një njërjet madhe, që të marim qërje negociatave, këtu është një urgjende krimi në qeveri anti-mafje, anti-krim. Edhe thejnë që kjo ndoshta mund të jabe një loj shprese për kushet aktorit të Shqipërisë. Dhe kam një dirano, ndërzohet sanitari, ndërzohet dhe në zjatë, edhe ok me juve. Normalisht ati qeveria, i ka rënë, me së të në drejtën, po dhe të thua është të një që i ka rënë qeveria diranës, dhe hajde opozit mërë qeverin, edhe opozita nuk është gati për qeverin, me së të në drejtën, edhe opozita ka shumë problemet dhe të të bërëshme, kështu që unë mendoj që ndoshta hapim një zgjuar që do të bëj politika tani, është që të kryoj një qeveri anti-mafi, anti-krim, dhe të godasë krimin, që në parlament njëherë, që dhe deputetët, të japim më shumë të fuqishme prokurorisë, si organi akuzës, të qiroj drejtësinë, jo të dali se këtu dhe politika, i merë rëndime politika, nuk i merë drejtësia akoma. Drejtësia, në më reformën drejtësia. Kështu që... Parlamentar, ta shumë... Unë mendoj të rëndë. Dhe thotë që... Kasëta është e pasakë që të shumë, pa e këtë një situaj. Mund të ojë kërëministri... Ajo mund tjetë shko, kjo e gjafës, mund tjetë Maria Esbergu. Këtu mund të këtë akoma, skandale akoma më të forta, më të rënda. Këtu ke ministra me pasurit të jashtëzakonshme që ka bërgjë, edhe që janë ministra që kanë me dy mandate, këtu? Dhe sigurisht... Gjegnurje ka të garuar, dhe sigurisht këtu... Kam i 500 euro pasurit, nuk e kam sërë. Jo, pa Marko, po këtu asë nuk guzon prokuroria të hyrë të këtare, këtu të qënore, këtu të jetoj të sëpako, këtu. Kështu që edhe të dhe reformën me isti që është për të këshënë edhe me thëmë drejtën, dhe zhërë dhe janë shumë të pakta. Janë disa gjyhtare që jam i ndërheqi, janë disa gjyhtare që hiqe nga sistemi dhe istis, por prapë kjo korporata e drejtësis prapë është në korporata më të pasura pas politikës më rishë. Pas politikës, pas politikës. Konstitucionalistës e përgazinë e thotë që politika në Shqipëri është mbiligje. Kush është investitur në politikë, dhe a i nuk logarit ligje. Gjithmonë a i në kuptonë, e dira më në fatën e gjafën, dhe shumë rrasë të tjera, shumë i ka i, sepse kemi një loj që e shpijem se shpijem, e dërzojmë se dërzojmë. Për në kontarë, të rama nuk e dërgjërë. Si dhe të regulojnë këtë, sepse përlumë një reformë të shpëndirën dhe një. Kjo është shumë e vërtet, edhe unë jam dakord me avokatin. Është një profesionalist shumë e mire dhe një njëri që ka kapur thelbin sistemi, deri tani, drejtohet nga politika. Nuk mund tjetë për mendimin tim të filloj kjo reformë, së paku duhet paralelisht që ti ishte vetingë edhe të politikanëve, sepse kjo drejtësi me këtë korupcion, me këtë goditje që është marrë është produkti i politikës. Politika e vendit e ka përdorur drejtësinë edhe ky drejtësia është përshtatur drejt kompromiseve dhe duke parë se kshu e donin politika, klasa politike, për të ruajtur atë prioritetet që kanë në luftën për pushtet, ka filluar që të pësoj edhe ato ndryshimet e tjera. Mendoj që gjithmonë në Shqipëri, klasa politike ka tentuar që ta marri drejtsin në nanën e saj, kushdo që ka qenë në pushtet. Kjo si nga e majta, ashtu dhe nga i djata. Dhe po të shikosh, edhe kjo ideja një reformës në drejtsi, dhe të kryeministri Rama tha që unë e kam propozuar, të dhe është e vërtet, për arsye sepse dhe komunitetin ndërkombëtar, kur të vëtë detyrat e shtëpis, niset nga ato gjëra që i duken racionale për të ardhme në fondit, dhe ti e ke propozuar, por nuk ka paramenduar që ti e ke propozuar për të marrë kontrolin e pushtetit politik, aq më tepër duke kontroluar drejtësi. Dhe më dhe, ato që thuan që është një reformë nena për shëndesin e kemi arritur, duhet të shikojmë me shumë kujdes. Unë jam dakord që opozita ngre shqetësime, për arsye sepse në shumë momente ka që krahu politikës, ashtu si thot avokati, ka tentuar gjithmonë që të kontrolloj drejtësinë. Dhe ngjarjet e fundit dhe deklarimet e kryeministrit, si në rastin kur ai në blok kritikon drejtësinë, erën tjetër pas një ditë thot që letjapi kur i intereson ati, letjapi kjo drejtësia e shajnë nga i... Për shkak që është kështak kjo drejtësia saj, sepse për të shikos përës se viktimizohet e shka veqitje lala, në fillim se në ramë, sa rështoj i guberatorin, e qanë berje, e qanë rështu, pas në rejkëve në palëtjetë, pas në rejkëve në palëtjetë,
Si të zhjithin këto, sepse është një marrëdhënie një gjë shumë e madhe. Ne jemi në një situatë politike botërore kur shumë konflikte janë prezente dhe vëmendja e fuqive të mëdha, ata që garantojnë sistemin ndërkombëtar, është fokusuar në këto. Dhe nuk ka ardhur akoma çështja në Ballkan, çfarë do të bëhet. Dhe po të shikosh, politika europiane është sensibilizuar shumë vonë, kur pa që shtetet e tjera u bën shumë agresive për të rritur interesat edhe atë prezencën e tyre në Ballkan dhe për të mos krijuar një shqetësim, ndryshuan atë politikën nga stabiliteti duke mos u marrë fare me veprimtarinë e institucioneve demokratike, se po të shikosh, këtu të gjitha regjimet në Ballkan janë minimalisht mund të thuhet jo liberale, po janë regjime kleptokratike, domethënë që krijojnë autoritare të autoritare në shërbim që të përfitojnë sa më shumë, mos i shërbejnë interesave të vendit. Dhe kjo është fatkeqësisht ajo që ne po përjetojmë edhe në Shqipëri. Dhe po të shikojmë, gjithë kjo luftë në fund fundit është kundër këtij regjimi që kishte shumë shpresë me shqiptarët kur erdhi Edi Rama, po që e tregoi vetëm që ishte jo vetëm si të tjerët, po edhe nuk e si të tjerët. Duke thënë atë që ai e përmend nuk jemi si të tjerët, unë dua të them që është më keq se të tjerët. Çfarë komentoj, sepse duam gjuam sa do bëjmë, jemi një pikë. Jo, edhe unë shikoj. As gjë nuk ndikon në vazhdimin e këtyre njerëzve, as gjë nuk ndikon në jetën e këtyre njerëzve, as gjë nuk ndikon në jetën tonë, edhe pse do gjuam vllaj gjatës. Se unë nuk e kuptoj se mund të dozojmë vllaj vllaj, po për pushtetin këtu për karrikën e shtetit, se mund kujtohet një ngjarje tjetër me zotin Mojsiu që është gati gati kështu. Po. Që ne vendem mbi vërtetën e fëmijës së këtij. Edhe unë mendoj që në fakt Shqipëria është në krizë. Pavarësisht që ne jemi gati në një proces që presi të marrim atë, po është një krizë të madhe politike, krizë të madhe besimi. Duhet të mbështesë dhe i tha ambasadori që këtu ka humbur shpresa, ka humbur shpresa njëherë, të ka jo që të, po thëmë, po të matë e pjesën që ka dy mandate, të socialistët, socialistët shkret, marrin ikin nga të vitën të ikin të marrin azil, në bronë, dhe ajo një shkretë, po, të në marrin, po, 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 sepse këtë bërë vëndi pa shpresi, këtu ka nuk ka investimet më dhe të ruaja. Këtu partitë politike janë si le partë e ushtarake, nuk ka zgjedhje, nuk ka demokraci të brendshme. Sigurisht partitë janë më shumë në favor të vetes atyre, sa të mbrojnë interesat e fetarëve. Kështu që unë e shikoj që është një gjendje vërtet shumë e rëndë, shumë e rëndë është. Qeveria është e mbyllur nga skandale, me të drejtën, dhe ndoshta këtu duhet të mbasë një ndërhyrje më e fortë të faktorëve ndërkombëtare, dy aleatëve tanë strategjik, domethënë që duhen të ulen konflikt, ta shikojnë domethënë me seriozitet, sepse vërtet është një gjendje pa shpresë. Domethënë nuk ka shpresë dhe opozita për fat keq. Nuk ka shpresë dhe opozita. Unë jam plotësisht duhet bëj një koment për shkurtër që ti jetë ka shumë të drejtë, ky është problemi kryesor. Nuk duhet presim kohë atë që Perëndimi mendon që duke ruajtur stabilitetin të kemi kohë të ndryshojmë elitat. Këto elitat do të ndryshohen. Neve duhet të heqim mentalitetin që edhe opozita, njerëzit e rinj, të cilët po bëjnë luftë, nuk bëjnë atë luftë që ne dëshirojmë për të ndryshuar gjërat në moment, por ata janë një mundësi që neve duhet t'ju besojmë. Unë nuk jam kundër asaj që edhe grupi që përfaqëson Basha të mos ketë të drejtën të vinë në pushtet, sepse nuk është po aq luftarak sa ishte grupi i zotit Sali Berisha. Jo, është një mentalitet tjetër, njerëz të edukuar, le të ndryshojnë elitat, sepse kjo është ajo që duhet i japi energji demokracisë. Dhe e dyta, këtu janë momente të cilat jemi vërtet në një krizë, ata kolegu edhe shpjegoi shumë mirë. Po ju jap vetëm një shembull që është një skandal. Votuam ashtu siç ishte presioni i Turqisë dhe i Jemenit kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pastaj vajtëm në Washington, nuk na priti njëri, por u bëm aq dashamirës nga i qifutve, folëm nga i pak në atë organizatë ndërkombëtare, nuk na u dha asnjë, domethënë, takimi nivelit lart, ishte i vetmi kryeministër pas Netanyahu, nuk foli as ditën kur folën edhe Nikki Haley, edhe zëmës Pen, dhe nuk e priti asnjë njëri. Pasaj, me gjithë se kemi votuar kundër, dhemi ambasadori jonë edhe merë prezent në inaugurimin ambasadës amerikane në Jeruzalem. Do me dhe,
Këtu është një çorë. Këtu është një diçka që drejtohet nga një njeri, one man show, domethënë, dhe fatkeqësisht këtu nuk ka asnjë strategji për politikën e jashtme, asnjë, domethënë, element tjetër për çështjet ekonomike që kanë shumë defekte dhe e fundit fare që më bëri përshtypje, ne mikromenaxhojmë, domethënë ata që janë sipër, duke ju bërë qefi natyrat të cilët mendojnë që kanë fuqi. Për shembull, fakti që ministri Manjani shprehu që ajo firma franceze e lidhur ku ka punuar presidenti Macron, ashtu si që ishte rasti që ne për kran Tony Blairin duke ju marë ato element të tjerë për të bërë rivlerësimin e kontributit ti në fjalë diplomatike e të tjerë, janë lëvizjet vogla mikromenaxhuese që u duket vetja sikur politika shqiptare është në pronësin e individuve dhe ata mund të bëjnë si të duan. Kjo është një kolaps total, një mos funksionim i institucioneve që ne në qofse nuk marim do me thënë vendimet e duara dhe popullit bëhet koshient që gjëra duhet të ndryshojnë, ne do të përfundojmë si vendet tjera që janë jo të pakta në botë, kur njeriu mund të bëjë si doj, si që është Filipinia, ose njerës të tjerë që kryojnë figurën e tyre autoritare dhe shkelin mbi gjithë ligë. Ma vyrë në këllafë, përse në kanë harrit që në një, që në media, dhe këto, edhe dhe arma dhe të gjithë këtë politikë shqiptare, ne të mërë me evolucija. Është video, është video, se së kjo dhe nuk mërë me me asë në halin tonë të përdiqë. Po, është rëpët, që ko, e kemi, të shë kemi pasë rastërim për para që kemi thënë që edhe media, me thënë drejta, është pjesë e pushtetit. Bile, e kemi thënë që dhe media, dhe më këtu për thatë keqë, media të që qënë kontare, hiqë të vëshënë që është megafoni i pushtetit në diskutohet, sigurisht janë kanë interesa me pushtetin. Dhe sigurisht ata do bëjnë emisione që e lagu së lagu, është video së video. Kjo është pak a shumë. Dhe këtu nuk e bile edhe emisionet e investigative që kanë disa televizione, i e ke parë kë marrin, nuk marrin me njësin, por marrin në një fermer, marrin një mësus, e këtu, që gjëja investigojnë dhe gjëja janë në shërbim të publikut. Se janë media dhe më vartë të cilat janë pronar të nërtimeve. Shikojnë interesat të tyre, nuk ka si në bërë. Shumë që dhe një të kërë. Dhe juve nuk njëftonë nuk po televizime, sepse imi njërës aqës të brimosë dhe aqës të ngushur me këta e të shqiptarë sa në më për vëndishim. Vërndeve që kështë të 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 ka fiksuar ai me rrugë Mustafa Nano, dhe në Prangeli, dhe Alfred Tezë, që nuk e ditë që të dhe në është bërë si paket, ajo? është bërë si paket, po është. Është më keqë në palën tjetër, nuk e ditë se që fa në dhe. Në rrugë të eskurë, se fa në rrugë, për në rrugë që këmë të kashë.